Ndjenjë interesant kjo për mduke që emisioni par, java e par, me fillu bashkë me juve, me qenë bashkë me juve, shikus të koha vizionit, shikus të emisionit një kafe mlavin. Sa e bukur shfa ndjenjë e bukur pas ka qenë pikrisht për festën e vitit të ri, ku shumica e fëtyrave publike, shumica e atyre të cilët faktikisht ju kanë shëqëru gjatë oplave partit, ako një kafe mlavin festive, kam parakalu pikrisht në tapetin e kuq Lakeside Hotel në Vërmic, hotel me 5 yje, gigant, faleminderit për mbikëpritjen, për gjithë shka që e ka jap, për labin, për gjithë artistat, dhe për emisionin një kafe me labin. Po, kanë thonë gjithmonë se bashkimi e bën fuqin, kështu që kur jemi të bashkum, jemi bashkë edhe atyre rezultati është paksa më i madh edhe më i fort. Unë kam qenë edhe jam me fatë sepse i kam falenderu, po i falenderoj edhe që në fillim edhe sonte. Faleminderit Prishtina Tiket që është ndërtimin tem dhe vazhdojnë tjetë bashkë me një kafe me labin edhe gjatë kësaj sezone, edhe gjatë këti viti. Faleminderit që është pjesë e imja, pjesë e emisionit një kafe me labin. Është knasit sepse unë prapë vazhdoj me Avicenën edhe gjatë këti viti, vazhdoj me Binin, vazhdoj me Golden Eagle edhe Naturalin, po vazhdoj edhe me kompleksin Allegro. Unikosin, gjitha ta cilët i kam në studio, Petriti Construction, Metal Bound, English Language School, Kosova, e pastrim tonin. Kështu, unë mësë mi haru edhe njerë, mi falimderu edhe përshka këse është filimi vitit, është janari, është emisioni i parë, edhe duhet falimderit, një falimderim shumë të madhë, aty me më bështetë dhe që ishin pjesë e programit festiv. Bila Peja, falimderit shumë, falimderit Golden Eagle Natural, ishte bashkë me mu bëgjëteria Fatosi, po e shini që edhe këtë dëkor që kemi edhe të Clay Side, është pikrish për bëgjëteris Fatosi, mundri me shku jo vetëm ndërshta për pesat e fun vitit, po mundri me shku dhe gjatë tër vitit, sepse ka bëgjëteri të hatashme. Falimderit të Tiara Grill, restoranit më të mire që unë kam qenë ndonjëherë në Zvicër, e asë më te për steakin që e ka e përgadisim për mrekulli. Patosin që zakonisht unë kam qenë gjitho vjetë edhe jam gjitho vjetë tek Oplabi Party bashkë me ta. Mikpritje sa dush, ngrëtësi jashtë mase. Mbi gjitha një dashnit madhe kemi marë për gjithë stafit, duke fillu për menagerit kryesor, pasaj recepcionit e derit e kamarjerat e gjithë shka e bukur në Lakeside Hotel. Ka kalu për mrekulli, ndërshëta keni pas mundësime po, po ju nuk e keni po ato atë cilën faktikisht e kemi shiju një mrenda për mrenda gjagjirimeve. Sepse ka qenë një mrekulli e Zotit. Ashtë ma te për dhe në orë të hershmet mëngjezit, live, 100% duke kënduar, keni pas mundësime pas Snapa, qoftë në Instagram, qoftë edhe Snap, apo edhe qoftë edhe në TikTok, sepse kam postu gjatë tërkohës. Faleminderit gjithë atyre artistave të cilët i kam pas, por unë jam e fatë sepse e filloj edhe këtë vit bashkë me juve, nuk është pak, sepse më keni mbajtë gjatë gjithë kësaj periudhe të emisionit një kafe me labin, unë përbëj 2 dekada që jam bashkë në prezentim bashkë me juve. Po, ama sonte, nuk jam unë prezentus, nuk jam unë prezentus emisionit parë, sepse kemi pas një shërtë, labi zakonisht të vitiri, bëndi që kam andryshe që ashtë ma te për përshini këtë mrekulli që është në Lakeside Hotel, këtë tavolinë e cila është e servume, është një dark, darka e parë, po e thëmë kështu e janarit, darka e parë e emisionit një kafe me labin, po fatin, i kisha unë disa zarfa në dorë, ku vetëm njëri për i zarfave, në fakt, ishte me emrin Levinot Gashi. Edhe, kush e pat fatin dhe me tonë mesin e gjitha atyre artistave, e pat Rita dhe Fidani. Kështu që Rita dhe Fidani, sonte do t'jenë një kuqer, do t'jenë ljabi. A di që ljabat në 4 orë, po e thamë, kështu se përshëta, janë dy në një, janë dy në një, janë. Kështu që, po e thamë, Rita me Fidani janë një kuqer, po, ish përndam, erdhë Fidani në skenë, edhe i bëri tërheken e emrave krejt artistve, kush janë 4 artist të tjerë të cilët do t'jenë, për qenë në darken e emisionit parë, që nuk është vetëm biseda, është edhe këndimi, është edhe gjithë shka. E, fatin e paten, që në përmjet zarfave, dorës e ti, tërheket Lori, Buraku, Alban Mehmeti, dhe Shqipri Kelmendi. Do me tonë, këtatë katërt, sonë të meritën edhe me Fidanin, do t'jenë bashkë, cilët
do t'a shikoj edhe mbi gjitha, edhe unë si lab, bashkë me ju shikusmi dashur, do t'a shijoj për mrekullit Zotit, sepse i gjithë emisioni është i tëre. Ju kom besu, i besoj, edhe ju besoj juve, sepse keni me qenë në top form bashkë me shikushmërinë. Okej, me njëre pas atmosferës, këtu në balë të gjakut, po e thëmë kështu në Lakeside Hotel, Rita Epidani, kurse balë për balë Buraku Albani, Luri dhe Shqiprimi. Një natë të bukur dhe të këndshme ta kemi bashkë, me koha vizionin bashkë me emisionin Një Kafe me Labin. Atmosfera, këto momente, vjen pikërisht prej Lakeside Hotelit. Kini pa ato të bukurat, po pse jo mos shikojmë edhe diçka të bukur prapë edhe sonte. Kështu që nata është e gjatë. Nata është e gjatë, qëndroni bashkë me Një Kafe me Labin. Mos harani edhe në YouTube për cilën i këngë të bukurat se ratë janë realizu pikërisht tek Op Labi Party. Shikim të barë. Gjasht musafir që kam e qenë, musafir t'jeni ju, po vakt unë nuk jam prezentusi i emisionit partë janarit, kushe ka fati për juve. Në më thurë, krejt që ta janë zarpat, vish njoni zarp mrena e ka emni në bjemnin tem. Qaj që e ka emni në bjemnin tem, ma është lepi në të dashkin. Okej? Pidani, Pidani t'i karo labi me konë. Pidani, ti duesh rritën e ki asistente. Okej. Hajde Pidani, të une shpejt se kimi zgjith 6 musafir, 6 zarë pa jënë, 6 musafir kimi për zgjelti. Po, po, po. Emni parë, Buraku. Alban Mehmeti. Alban, Lori, edhe Lori, dhe të nesër je. Përshëndetje për të gjithë juve shikus të emisionit Një Kafe me Labin. Jëm une këtu me nusën ti me dashur Ritën. Kësaj herë jo si këngëtar, po si moderator. Na ka ra shorti, e dim që nuk mundemi me ju afru as pak Labit, po shpresojmë që kena mja dalë kësaj sfiderit, që shpo thuti? Problem është pak, po kena mja dalë. I kena do mësafirë dhe do kolegë që janë shumë të mirë dhe kanë me nëndimu me e kalu një natë super të bukur sonte. Po shpresoj edhe one. Kisha pas shef mi prezentu mësafirë të emisionit mas shikum bot temin, kuptohet. Jem shumë i knaqën që jem në mesin e këtyne. Normal, ma i knaqën që jem me nusën temë, se t'ishtë në konë vetë. Ishtë konë shumë problem. Po kam shef me fillu me tëftuarën time të parë dhe të rritës me Lorin. Lori, mirë se na ke ardhë. Mirë se viqeta dhe falemderit. Falemderit dhe prej tje, kemi knatësin që jenë mesin tonë sonte. Knatësia është e imja dhe normale që do mundohemi të jemi, të kalojmë një natë samë të bukur kuptohet, edhe të jemi sa më afer atyre që por në ndjekin, sepse kjo është një natë shumë e rëndësishme për të gjithë, po shpresoj që njërëzit do jenë para ekranit, apo kanë dalë diku. Kjo pandemija zbesoj që i kalan shumë. A dhe besoj që kërë e din që i edhe ti këto e panishme, dhe ma shumë kemi është të shikosh më rinë. Falemderit, falemderit shumë. Ma prezento të ftuarin e dytë të lutën. Prezento ti së shukët, ma mirë. Prezentoj të ftuarin e dytë të Shqipërim, cilin juroj mirë se ardhje. Falemderit shumë, edhe unë është fizjarë është nëmi përshëndet gjithë. Edhe me fillu mbarë me misionin e parë Një Kafe me Labin për vitin 2022. Falemderit shumë që na keni zgjedhë për me konë pjesë e këti emisioni. Menoj që jemë pozitive dhe gjithka du të me shku pozitive dhe marë. Edhe Rita me të shoqin. Jënë shumë pozitive.
Faleminderit shumë. Shpresojmë që nuk kemi me ju mërzitshëm. Edhe kemi me kalu mirë bashkë me kolegët e dashur. Faleminderit shumë. Edhe nuk e kena zgjedhur na, po të shortin na ka zgjedhur. Ah, po. Ju të regu drejt, unë e kisha pas qef një zgjedh juve, kështu që mirë se na ka rrotë që kisha. Do me thonë ti të ka rrotë që shke desht. Po, po, fix. Mos me është pak e me politikë, se... Nuk e di, nuk e di. Që ke kërgja diplomat, po. Jo, ne foli atë që e ndjej. Jo, është gjë shumë e mirë. është gjë shumë shumë e mirë, sepse ta ka, po, ta ka dhënë Zoti edhe një dhunë ti tjetër, kështu që pse jo. Nuk e di sa të pëlqen politika, po son të larg politikës. Hajde gëzuar. Kam kënaqësinë që në krahun tim të majt, e kam Burakun, Burak, mirë se na ke ardhur. Mirë se gjeta Fidan edhe Rita, mirë se u gjetëm. Faleminderit mas pari në emisionin e parë të vitit 2022 edhe në emisionin e parë t'juve si prezentues. Se garant tash keni më marr ndaj ofertë dhe ndaj sen. Patjetër se po do të mikshyr mirë tash. Edhe faleminderit, shpresoj që kemi kaluar mirë bashkë me kolegët e mrekullueshëm me shokët. Po shpresojmë edhe na s'ka dyshim. Dhe i ftuari më simpatik i mbrëmjes. Meriton një duart trokite. Është kolegu jo në Albani, Alban. Si po ndihesh? Atëherë, mi më rama dhe ngon, mirë se gjeta, është knasi që janë mes në ju. Fillimisht du me ju komplimentu juve të dëve që edhe si moderator jeni shumë sukseshëm si këngëtar, po edhe si moderator nuk pojala një shumë kesh. Është fillimi. Kështu që për sefte, po mendej që shumë bukur për rrim. Jetën në rrej shpinën për hajtë. Për ndryshe, është knasi që jam mes në ju, ishë përse që të kytë jetë në vitim barë, neve patën fatin që në një kafe me Labin edhe për mbyllëm 2021-ën, po edhe po e fillojmë zbashku 2022-ën, dash zoti që kjo vit vjen me të mirat edhe ma shumë se vitet e fundit që i kalum. Gjithë shqiptarët që në ndjekin kudet që janë që flitet Shqip, ju dëshirojmë një vit të mbarë me shëndet, suksese, gjithë mirat në familjet e tyre. Inshallah. Faleminderit shumë. Lum goja. Pra, musafir këta janë të ftuarit tanë për këtë natë madhështore, pasë që jemi na moderator kuptohet, edhe, po shpresojmë që kena me kalu sa ma mirë. Po do mi u pytë që shpjo do këtë pa Labin, se di që është një mangësi shumë e madhe, po që shpjo do këtë Fidonje dhe Rita si start. Se në fund keni me thonë katastrofë, po... Allo e shtirë, Allo. Ne se keni, e shtirë, e se keni, e do përdi, po... Po të theme sinceritet që e ke fillu shumë shumë mirë. Nuk besoja që dhe ishka që mirë edhe si prezentu, si moderator. Komplimente. Sa bëj qefin, sinqerisht. Kam parfrik për Labin se e ka marrë këtë iniciativë me qenë sot Fidonje dhe Rita prezentus, po... Më s'pë janë zojmë venin për tutë në. Labi zemër kuje. Nuk ka shansë. U e labë, poja këtë. Unë po kam qef me bo një gëzuar me gjithë juve. Pa tjetër. Me tëftuarit e mi. Kam knarësin. Gëzuar. Gëzuar. Të stofshem gjithmonë. Gëzuar. Arrim do të. Opa. Do të qojmë në këmë së. Një vitim barë. Hajde, alë. Edhe për gëzuar, unë në ishtash. Se si djetë, si djetë, që atë njëgës nuk i djetë. Unë jam ka devolli i Korçës dhe këto devollit. Dolit i kemi qikë të shpeshta në... Më thonë, dolit bëjmë për gjithë... Vajde, du shpeshta. Veç nëse harën një mikrofonin, që të falë një Shqipëria me mikrofonin. Hajde, kush pianisa? Kur pa thonë mësafir të mi, po kam qef me të sejkjen mësafir të dhe të rritës. Kështë që mas me lëne që janë veç musafir të mi. Po, unë e po du pak rritën me largu pe stresit, me filuone, me bona i pytje, na i sen. Jo, zakonisht në foli pak ma shumë, si ti në këto intervjisat të fundi që i ke mojt, kësi herë për alo radhën Fidonje, për kom qef pak relax, me shju bisedën ma shumë. Ma keni mu. Ma keni mu. Storti i takoj Fidonit, veç ma mërmene që... Një rati, që kështë do thonë, zakonit, dhe rati, jetë mund kanë qepë me full bashkëm. Në momente të caktume, se të qepë jale o këti, ma thonë. Se spikon me në mikrofonin. Me që se së tarë... Nërë mikrofonin, zemë. Pa titër që rritë do të të më relax, nga kanë ftu në shpi, edhe zakonisht femrat gjithmoni kanë gjithë punë të shtëpi se lodhen më shumë. Shqyrë që i ka ardhë momentit të ketë edhe pak relax, kuptan. Edhe masina vetëm dy femra, i kena më shumë ashku, i meritojnë pak respekt matë madha, po? Po, sigurisht. Jo, e në për qëta pjullojnë me folju ma shumë, për qëta po, jësë pëndë gjani.
Prej respektit. Apo fillon ti me pyetja? Qysh ti qe? Hap ja nisim jashtë. Une po du mja bo një pyetje, nëse më tha që po foli pak. Po mendoj që sot për publikun kjo është sot një farë forme, jemi si familje, teme lirë, edhe kemi me fol për voja tona gjatë kësaj kohë edhe pa shabllon. Edhe na ka rënë një periudhë të ditore që kena nëjtë bashkë, kena kalu një eksperiencë shumë të mirë. Po, që 4 ditë kemi qenë. Se do mos na dytë që i na martu për dytën herë, shpresoj që e treta vërteta. Qysh keni kalu në atë eksperiencë që e patëm në fshatin e bukur të Deçanit, kallëzoni pak për atë eksperiencë që e kena kalu. Vete këta shërlitë, sonë e katonorë. Ski nevoj me thonë, se dhja të e punë për. Deve, imi të gjithë katonarë, se edhe unë kam lindur në fshatë, nuk është se kam lindur në qytetë, dhe dua... E dua fshatin me shpirtën, se katundin, edhe unë nëse do të mjipej të zgjidhja ndo njëherë, që ku du me jetu, për shamull, unë do kësha zgjidhë gjithë më fshatin. Edhe mendoj që jo vetëm unë, po një pjesë e mire njerëzve e duan fshatin, edhe janë rikthyer. Gjithë ata që kanë, dhe më thonë që kanë ardhur për shumë në Prishtinë, nga disa vëndet të Kosovës, mendoj që i kanë gjitha shpijat në për fshatrat apo në për vëndet e tyre, edhe për weekend gjithë shkojnë në për, mendoj, si shkam të gjuar. Mendoj, hajtë të mirë. Unë e dua shumë fshatin, edhe ishte shumë, shumë lezeqëm, është era dytë që unë jam atje, nuk e di, a keni qënë, Shqipëri, keni qënë juve para 7 vjetës në kullën e Mazrekajve. Ja, o të tjera partë. Pas kam qënë vetë mundo, me dhe. Jo, në shkullë. Jo, është tjera partë që këmë shku në atë fshatë, dhe përshemi duka gjinit, më tonë kone, këmë misionë, ka fjallën që kanë qenë. Po jo, pas, jo, si më kone, asme misionë, pas të tërë nuk e këmë vizitu, për një me më le për shtypje shumë. Edhe më le për shtypje pritja atyune. Pritja është të jashtëzakonisht. Po, shumë, jashtëzakonisht. Ushqimi. Ushqimi dhe më më mbeti me rak, në fakt se nuk arrita do të haja, po. Në gjini i ka, traditat. Po, po të gjitha fshatrat e Kosovës, e Shqipërisi kanë tradit, kanë qiptin e kemi pas më të bukurin, mos të diskutojmë, nuk është kompliment, të është të vërtet. Qipti si vjetë ka qenë... Rejgja. Do më thonë, na e ti, ja vumë emrin Rejgja dhe ja këneshin pas taj kongën Qomore Rejgjë dhe të lama, se edhe... Kër për cjellëm aty që është ajo tradicionale, realisht në janë drumë pak venin, se ajo është kur hënë dhondër, që është kelmoj me i himë shpulla, po ne bënë ma pjesën pak të kombinum, ta është këtë dime të regu që e kena bo, po do të ashojnë edhe publikun në ekran. Ishte bukur, por që edhe pjesë e gatimit që isha unë me ryvën, unë munduam rejat. Edhe neve nga për që ajo që e gatuat ju, kështu që buknazë. A, mire, o sa të mire. Për një pitjen edhe ushqimi ka qenë perfekt. Edhe erë në parë, ku kemi qenë dhe këtë herë, ushqimi një super. Mos ta zgjasu, vazhdoni të djemë eksperiencët. Në në morë dhe shpëllim të kanë zumë. Mos, Fol të më stani në ishë, na vëzhë pas kanë zi. Jo, është të vërtet. Fol të mikrofon. Ju e keni eksperiencën e parë, unë është era dytë. Leshë të mesë dhe fol që... Po, e kam thonë edhe në intervjisën Guzoni që ma bo një pyqen për fshatë. Thash na rinia jena pak ma kulera, kështë që shna thojnë në qytetë. Edhe për mu ka qenë eksperiencë shumë e bukur me përjetu, realisht edhe pse ajo nuk e reale ashtu, po paka shumë i mësum do gjana, do më i me thonë adete, tradita që i kemi ne, edhe për mu ka qenë eksperiencë shkëllqyshme, qiftin për qiftin, falem krejt, besej që edhe publikët i ka përqysh shumë. Kishtë rënë edhe një nur ato ditë, po, adete për shemull, qëfar kohë e bukur ke? Bishet, po. Edhe zotë ju ka dasht. Vjetë orë dhe shkoj kohë. Topo të daj djel. Po. Me ju të. Falemder, Shqipëri, se po harroj me marë mikrofonin. Po, mirë. Mi ju të regu drejtë, për shemull se unë tash dhe një bua pyti, po bukon shef edhe unë pak mu përgjish. Mu më ka pëlqy gjithë shka, për shemull, shka moj me ndësht, deri kur më keni rej jo. Prej atë mo, dhe shka... Me tia do më të nuk e di pëse së më kujtohet, anë kopi të tëftë, janë shka u bo, nuk e di.
Se ato të kon djali mirë që tritet. Për shembull kur të folim për Albanin, Albanit nuk i dul një, shkoj edhe Edhe tim do vë ka shumë. Ja, unë me shkel. Kanë mendoj që zoti bashma. Po, jo, ideja të i mojnë me. Nëse nuk ishin ndodhë, nëse nuk ishin ndodhë që ato shpulla, shkel ma përshanë ty tani shkën tersa, po këtën. Edhe so ma fuar shkel, mas ma morë shkën lidhja, po këtën. Po, Albanit, po, mirë, po që tashtë për mojnë me, përshanë. Që fëse më pytë për ma gjatë. Problemi është se tash nëse do në martu për një ma me mu, e keni bo pak pishman ma ato shkëqel, ma të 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 është ajo që kam për cilë këtë jetën. është veç soma të mësu të rupi me fillim. Nuk e di, nuk e di. Unë me të drejtë në këtë moment nuk kam nduar që ju jeni të martuar. Edhe... Thashën vetëm po shpresoj me treta e vërteta. Ok, një me pyetje është kështu tash, po ta bëjmë na një pyetje. Publicitet. Ne e dim që jeni martu, jeni martu në emision, në që ka një propozim, ka që jeni mande ju martu të dhe tashherë në fundit në emision. Kur për një me? Pyetja një milionshe. Ose e një martu për një me, apo keni mu martu për një me? Jënë të e provu, bevlo? Jo, nasë. A jënë e vishë të bo të e sështë. A më kështë e më përgjigja jo, se unë e vishë të mundë në moderatori. Edhe pse kjo është pyetja një milionshe, po në atë martu nuk jena, jena të fejum. Martesën po e presë Fidanin kur? Në atë martu më jem prej kur jena njoft, aja është... Fidan se do më përta këtë pyetje, kur do më martu? Po, Martesa zbohet me planë, valla po, të të qëllisa. Po i shmonget pytjes. Jo, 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 apëshen sa e pasin qërë të buri, shumë përbune pasin qërë. Po pëse, më fa. Se i tha kur kemi mu martu këti, për diri sot ti vendos. Ja, së është të vërtet, ja, së është të vërtet. Po mirë dhe kjo pjallan merë, në vëllë dhe. Jo, s'ko nevoj, jes, veç ja shkru në datër. Po pak, se për romantik. Unë jam me Lorin. Unë jam me Lorin. Pa prindin me mu pak ma interesant, se na mujna me folë të me kurë. Unë e menoj që martesa zbohet me planë. Do të me ta saktu dikush, ha? Po, dhe. Këtë që tani të rrita me atë mundin o bobo? Unë me rritën jam i martun. Ka me dhe shë... Më më mbush me ndin edhe pak. Po, flo, bjeri trup, a kinë shpia o të shpia po për zvetë, po për amyte. Në Gjakovën. Në Gjakovën ti me të dashë. Shqe, nuk jam shpia në Gjakovën, ka dalë. Nuk është shpia të onë, për është në Gjakovën. E për ju në këtë, se në amyte e burë. Nëjë në shtetë, unë në thonë në Gjakovë, se nëjë në ma largë, në shtetë në veti. Për këtë arsime. O, masin këtë, ma. Hajde, na duhet të ndrojmë temën që tash. Në të vishin kompëtare që i keni pasur atë ditë. Shumë bukra. Bukra. Se? E qëmar probleme kemi pasë në më. Bukra kanë qenë, po ato poshtë, a vëdhen, edhe dyqy një varsikleti shumë. Kënej naltë nërëshim, po shumë zërë. Shë që ka qenë sikleti matë. Ato jenë me klima sezonale. Si kur kjeri që i kështë aktive sezonale. Do të nalë pak maftër. Jo, sërësisht, nga, se majrët e... Se a këni atë fjollë në mojë, se do të ismail kadare, a thotë kur të nërë të në komë, nërë të kej trupë. Bravo. Bravo. Kështë ka dhëmë shumë. Jo, majrët se tha bura, ku... Për një meta, që në rata o treja... Jeme vërtet shumë të bukra edhe... Ska unë të qipis me pulma. Më fajnë. Po të penalizën, Lori. Po kusht të thatë ule shafër me e jashtë? Po jo, më po të respektaj si vemen, që të zbje ishte me pulesë. Jo, qka ku ti me shku mbik vralë? Pret. Ja, deshta me thonë që të buroko ma erët, o ko një eksperiencë më ndryshe, adin me po, është e vërtet, që është pak më ndryshe dhe është shumë e mirë se bëhet me për cilë për një madhe në gjenërata me po. Adin me po që o ko në që shumë po për para, që shumë martu për para, që shumë mi për cilë është interesant, ajo ki ka orde interesant buroko të lejë gjenëratës me trejbër. Për shamë mu, mu ka do shumë interesant pjesa që dashtë me qajtë të kona, mu ka do shumë e shirë. Që shtojnë për para për shamë të vjetret, që ato shgën që janë, verës i kanë mojtë ma flatë. Dimë në ma flatë, sërësështë po? Jo, që është është. E kam posë me kësi klima sezonale, po. Se edhe këta ndërës kam veshëm, që asin në vërplakë. Edhe bashkë bisedun për veshën aty, edhe të plejshëm tash na po ankohëm për gjithë kur gjithës na pëlqenë, që për para i kam posë një parë të esha. Dimën verë dhe më po regullës. Po, na rrina veç të anku për gjithë shka me të natë një. I ka veshën vjerë, i ka lopë pra mirë. Kam që do veshë sot, a shpia është një dhomë plot me gandera për gjithë të cilin me ndojësë.
Më falë Jori se po kam qenë pak me me po pak më interesant se ne kam shumë shoqe. A mos e ditë është nis diçish. Lori s'është kanë dëgjuar atje që po më duket mikrofon, kështu që vetë e kanë dëgjuar. Ajo është ka fol kot. Jo, po më ndihmon, po më ndihmon unë në fakt po harroj me marr mikrofonin, po shumë i gjendshëm. Shumë i gjendshëm. Bra. Edhe si shto, a kthehemi pak te te Lakeside kur u kthym te veshja e bardhë. Na kena pas për herë të parë. Unë kam pas për herë të dytë. Lori për herë të dytë. Për herë të dytë. Se kjo. A mo jo të labit. Një retro shumë e mirë. Në dhe të labit. Labit e kom për herë të parë, njerë ma e të. Për ndryshe mu më përqeo shumë si ide, se unë gjurë në bardë dhe du shumë edhe... E, u po, o zot, o zot falem deri, një shumë i mirë. Për ndryshe... Atër, është era e dytë që vishem e të bardha në do më thënë një kafe me Labin, në gjurën e bardhë dhe dua shumë dhe merdi shumë mirë që Labi ka bërë një retro prap interesant, ka këthy, do më thënë edhe fshatin ose katundin edhe pjesën e programit kryesor, do më thënë të spektaklit gjithme të bardhë, me një detaj ari, po, ngol. Mendoj që kemi kalu shumë mirë, ka qenë atmosfera jashtë zakonshme, plus life-i, plus... viteve të fundit nuk është se porrim shumë me njëri tjetrin. Edhe pse të ecësh? Shqiprim, po më duket ti pas ke vazhdu White Party-n edhe sonte. Ja, jetona. Unë nuk e di pse. Ah, pse po vazhdo vetëm unë? Un po jap përshtypjet e mia, tani duhet ta. Po unë dua, jo, si Shqipëria. Shqipëriu. Është Shqipëriu. Thash se deshe më thënë Shqipërisë, thash, s'dua ta ndajmë, të bëjmë darje në Shqipëria, Kosova, se jemi një, kuptohet. Kështë shumë nasi që kjo hotel është shumë i madhë, edhe me të morë me. Qëfar më rekulli, o zot. Se pastaj ndrë... Kjo është Lakeside Hoteli. Pastaj më ndryshon komplet, ta përfundoj si mendim, se Shqipja nuk të lejmë, Shqipja është e kotë. Shqipërim, kom unë një pytje. A nuk të mjaftoj... Lori është të bojtë, përfundaj. Oke, oke. Disha me thënë që po shifë e miral, edhe janë këto evente apo gjërimet e vitit 3, ose më mirë të themë këshu të amam, është Labi, që në mbledh shumicën e kolegve në një mbrëmje spektakolare, do të thoja, që knaqemi pa fund, deri në orët e para të mëngjesit. A u knaqemi? Jo, nëse ne vazhdojmë akoma, fal ambientit të mrekullueshëm të hotelit, stafit që është i mrekullueshëm që na kanë pritë, jashtë mase mirë, kuzhinës të papar, se është komshiu im që gatuan këtu, Gjerin e përshëndesim shumë. Na ka knaqë më ushqime të mrekullueshme. Urdhro Shqipe? Jo, s'met më kurzo. Na përshqime. Po do më lidhë të pjesa ku Lori e përmenit që kemi nejt dhe në orët e parat më nxesit, është pa keqë për publikun që publiku nuk e shen një atmosferë jashtë zakonisht shumë mirë kërë jemi na. Se ndështë ajo është edhe më i bukur se... Publiku e shen vetëm Katundin, White Party-n, nuk e shen atë momentit kërë na... Pra paskenat për shemëll kërë në Alboni veç hajmë. Po nuk e di, pëse nuk të rashëmi? Unës strashë në kur. Po bëj hajgare, jenë momente shumë të mira ku kalojmë jashtë zakonisht shumë mirë, për neve thash është i raport që jenë këtu, është të bofë mirë, Shqiprim. Edhe kena kalu jashtë zakonisht mirë. Shqiprim? A qelash. Se kamera u kësë. E bukra gjërime e klobit që dy vjetër që po mblidhemi, se jemi mësuvesh me shku shpejt, dikon 5-6 mas dite, derin 5-6 më nxës, të kryjmë gjërime të dhe te tecim kush kemi mujtë. Unë kështë fondi që kam ndryshe edhe kom... E që dy vjetë po mblidhemi 2-3 ditë rështë, shumë interesant. Jo, unë e kom thonë ndryshe, është e vërtet që... Por në është që projekte... Në vitin 2010 kom pas shku me gjiru një film në Tiranë, që jëmë një shumë artist për trajtimin që ata ma kam bo, edhe mas 11 vjetëve, jëmë një si vjetë këtu me trajtimin muni ta ma në artist. Nuk është morë me thonë, të me thonë, është i veçantë, për nësanet veçanta, edhe është në pozitivë. Në ndimana për kro, gjithmonë të logaritë,
Like side, apo, a thash mirë se s'di mirë anglisht. Po. Vetë një sen është keqe këtu kur po përfundon me shkum shpi. Seriozisht se edhe vitin e kaluam njëjtë edhe këtë vit. Sa mirë kemi kaluar. Po kalojmë ekstremisht bukur edhe se, vitin e kaluam kur jam shkum shpi, një dy ditë me nxjerrma adaptu. Për një me u mërzita se u mësum bashk, kolegë, shoshniha dhe... Apsina e madhe... Dhe që kjo është e keqa e kësa eksperiencë. Jone, ko me vazhdu me najtë këto si jo morë vesh me fejimin me punu këto deri në verë. Po, ola... Ko me vazhdu me punu këto. Ashtu kështu pandemi është, ne ka muzika puna nuk e qaq, angazho është direkt. Po, shi sa të mirë, Jani, është veç farë shërbimi dhe që farë përgatitje. Që veç mikrofonit. Sa të mirë janë, thash, sa shërbimi mirë, sa përgatitje mirë, ushimi i shishëm me kualitet të lartë. Të barisht atë me këmë për ti interesu. Me sa kumë pa unë, ti gjithë shka e kishë shijen për gjithë shka, nuk është, nuk atë jo, në kur s'ko mish edhe këto barisht atë jo, se kanë problem. Unë pak para i thash, stafit na keni shëndoshur një 2 kile këto ditë për Zotin, edhe se ne po mundohemi që me qënë se janë gjirimet e fund vitit me majtë pak atë linjen. Jo të djetë fort, po të pak të nke ushimi me redu këtu. Këtu nuk mundesh, jo, kur e shef gjithë ushqim. Unë ka një vetë që jam djet, po s'po vresh. Ku i Elba? Ka një... Vosh një vend, po t'ja. Qa ta kështë të vetë? Dijet është dhe parvere i veçanta qështë? Qdo dit jom ka e prishi ka pak. Amo me rëndësi me mendje jem gjithë mund rrave. Kështë që... Po mirë, ma si pesh nuk kom shtu asë pak. Po ndjesh mirë është ti si ndjesh, nëse ty të hahet dhe ndjesh mirë me atë shëndet që ke nuk ka si një probleme. Që të mirë shëndet i po do këtë që kohë këshyre? Që të mirë e kur më hohet e hohet, nuk e kam problem. Po një jetë kemi. A, një valban, tha, me këtë shëndet, një jetë kemi, të pak të nda jetojmë. Jo, nuk tha që jam të rrosë, së jam. Nuk është si kam. Asë një 110 kg si kam. Së kam të vërtej, kështë të vëllitët. Absolut. Këtë e në shpifje, shpifje, edhe... Qyshka e vjolle? Në zdi, që ka shumë kujtë. Shumë vjolle këna thonë. Që vetë burokuna, ma mirë ka kalu vjeta, si vjetë që më kone. E nëzune në ngosht. Vala... Edhe vjetë të i mirë. Do me dhonë këtë vjetë, nuk e ditë cilën natë kina flejtë para gjashme. Nëse jo na... Nëse jo na, Astrid i ka kalu sigurisht, si vjetë ma mirë me të i. Në realisht i në ordë... Shumë se për një mem kanë respektu shumë, kemë kalu shumë i. Në realisht këtë menon që na po pushojnë, këtë po na po lullëm. Pa, me do të shku të flejtë shpita shpita. Në natë ka qenë, Lazgushi ka qenë në emision se një personaj më stasi, që Astrid i klarnetristi i Burokut, e dënë shumë edhe është asi tipi që kur të fillon me keshaj, nuk din asë monolë. Edhe kjo, gjithë natë ka qenë në emision 2-3 orë, ja ka i metu që atë përsa në të nko. Sa keqë se pas kemi përjetu, pse vetëm për shoqërinë? E ju flej shqit herët? Pse vetëm për dorë? A ju ka në flej orës 4-6 më në gjithë? Keri jenit pa drejt, nuk në keni plenë. Po, tërë dhëtë me vjetë, a ka farë në ledhe, a ka në e sana, që shumë puna, dhëtë me shumë me vjetë. A ju ka qenë në ledhe për ka qenë drimi të retë. Me gjithë së mikrofonin. Na falë, fitanë që... Më të sa i përket pjesës labit, dhe me tha, nësë mujna me shprejë, sa mirë kene kalu. Na me qëtë pak fjallë shka i kemi, mundohemi me kalzu publikut, qësh kemi kalu, po prapë su në shprejë më atë knasin. Oshtë e pa mundur pa e për e të eksperiencën vetë. Është shumë e vërtet. Individualisht. Me fjallë shkur ta e përmbledhëm sa do pak. Publikit dashur, se si kemi kalu në të gjërimet. Po kom qef, mu këthy pak të jeta jashtë vitit 3 të vitit 2021 ose 2020, për qëllën keni qef. Ani 2021. Heç, ma mirë. Së s'kena s'ka me folë mirë për 2020. Dhe t'mja njës me kojë. Për 2021, une si moderator kësha posë qef me ditë, pak qësh keni kalu, qësh okon me shëndet, me hajde lërë, së gjithë, për të bjanë ty mja fillu. Duhet respekt se lërë është aktivu me. Safirja vetme. A të flasë, duhet i marr lejnë e Shqipës, kam shumë. Mikrofoni, mikrofoni. Duhet i marr lejnë, duhet i marr lejnë e Shqipës, jo po po e të prunj nga njerë, po të përzim, po të përzim në jetë. 2021 si për të gjithë, në fakt, në përgjithësi, ka qenë pak më i mirë se 2020, me folë realisht,
Pak, për neve, flasë për profesionin tonë, se një vit e gjysë neve kemi qenë goxanë në një stres të madhë, dhe okej, ka qenë gjithë dynjaja, gjithë bota, po neve e kemi vujt pak më shumë si artista, sepse jemi njërës shumë të ndishëm, edhe normal, kur jemi mësuar gjithë jetën me një ritëm më të shpejt, me udhëtime, ajo punë në mbanë gjallë, në fakt, edhe në erdi pak si... Në rakë shto si bombë, që i themi ne. Muj parë, ose muj parë dhe i dytë ishin oke, okay, ha? Djejmë, a jeni të menë për njësët me mua? Në shëtëzua dhe me knasë dhe në realisht. Jemi shlodhur. Po, në dy muj, kjo, jemi okay. Knaqër, në ka, do më të në është dashur, po pastaj u bë pak shumë dhe filloj. Unë të pak të në kam shtu kile pa fund, se haja, stresi. Me gjitha të, 2021, ok, pak më mirë, kishim aktivitet në jo qysh duhet, sepse kuptohet, të më thënë nuk është se na lejuan me përfundu të gjitha të angazhime që i kemi pas, po me gjitha të, prap, neve kemi jetu, të më thënë kemi këndu, pak atje, tani edhe këto xhirimet, dhe kemi qenë goxha në lëvizje, më në themë. Por, pandemia po vazhdojnë, kështu që nuk është se është letë nëse do vazhdoj kjo situatë, është goxharën, për gjithë. Edhe unë do doja që ti ngushëlloja të gjitha të familje që kanë pasur të prekur, sepse ka qenë shumë e rëndë dhe njerëzit kanë ikur kot në një farë mënyrë, pa e ditë absolutisht që po ndodhë, kështu që nuk ka qenë letë për as këndë. Shumë njerëz të largët, po shoqëni e miqësi që i kam pas, kanë ndrujet edhe më të vërtet, unë kam pas një fazë, kështu që jam di keq për ata njerëz shumë. Shpresojmë që ky viti 2022 të vijë mbar edhe mos u kujtoft kur qa ka ndodhur edhe qa po ndodh akoma. Shpresojmë të pak të. Shpresojmë të kaloj edhe të këthejmë. Me gjitha të neve të vazhdojmë me projekte si ky është profesioni jonë dhe edhe pse njerëzit nga njerë mendojnë që o qa halli kemi neve, qfar halli keni ju. Po tani, kjo është punë si gjithë punë të tjera, dhe mendoj që ne nuk mund të lem, kjo, përveç pasione kemi edhe punë, dhe ne varemi prej kësaj punë, dhe duhet me vazhdu me projekte, jo me, mos me pas motiv, se në fakt nuk kemi pasur fa, unë nisëm nga vetja, unë s'kam pas motiv. Nuk kam pasur fare motiv, do më thënë kam bërë këngë, ndoshta e kam xhiru dhe se kam xhirë fare, sepse s'ka qenë ai niveli dur i klipit që unë s'kam qenë mirë, do më thënë, ashtu si duhet. Edhe shpresoj, tani kam bërë, domethënë këngët e reja, kam pasur tani në fund vit tre këngë të reja, më në fund mbas 2 vjetësh pauze, flas për këngë të reja, për veç një cover që kam pas gjatë vitit. Edhe kam plane plot, po megjithatë ka ardhur koha që mos më bëhet shumë plane se nuk të realizohen. Me shpresën e Zotit do mundohemi që ti përfundojmë dhe ato planet mira që i kemi, shpresojmë pak të. Për mua, Fidoni, për nga nga karrierës, nga ka, kjo pandemija nga ka shfaqë, nga ka qitë në pa ma shumë, për ne vokon, normal, për ato familje që ka ndodhë tragedi, ngushlime për gjithë familjet, po dalim pak për e atmosferës që... Pa tjetër, se është atmosfere vitit të ri, po me qënë se u lidhë, me komplet vitin e kisha me pa tjetër, me prek. Në se këta tjerë, thaj, kemi halët, edhe për pomor, se ta ma erët, pomor pra syrë profesionit, atet, se ta është e kiza notë, si kura i tjetëri, po, dhe neve nga preokupojnë krejtë, sa to sanë, krejtë që tonë arrathojnë, se s'kem këmë shku prej, a fola mirë Elban? A ke dhonë një ra, më të falë, i ke vënë bullën, i ke vënë bullën. Në thashë me fillim që mëse përmanin 2020, mëse këllane e se do të mjanis me kajtë, kështë që ka që një periud jo e mirë, me gjitha ta që mos me prishë këtë më ambient festiv tash, po mëndaj që tash dhe ma erë të uroj që ti harrojmë ato sa ma shpërte, ti kemi jetës normale dhe të filloj me muzike, me qefe, me gjitha të mirë. Shpresojmë, Burak për ty? Një se në shumë jena. Po, Fidan, besoj sikur se cilim prej neve në profesionin tonë, dyqysh mëj me thonë që e kemi përjetu krejt njëjtë. Edhe viti 2022 ka qenë si trampolin. Ka pas periuda ku kemi qenë shumë mirë me Covid, edhe kemi pas, do me thonë, masat kanë qenë verës, ngusht. Edhe për 10 ditë, jemi konë gjenën matë keqe prej që ka fillu pandemia, kështu ka qenë pak e fështirë edhe pak
psichikisht na ka lodh se realisht me një farë psichike të ngarkume kemi punu këtë verë edhe besoj që kjo verë tjetë e fundit e këti loje edhe inshallah vera e arshme jena dhe me dhonë të manë që është duhet të lirë të lirë edhe darësma të kena të lira, mrame të lira shpesoj që të arrojtë sa më shpejt. Shqipre, për ty? Nuk përmenaj që kam ashtu diçka ma shumë prej vitit të kalume edhe prej pandemis, edhe pse ka shumë ashtu, për nuk përdu me zbej atmosferën, edhe mu më ka përcjel si kër juve, kërësisht me punë, me dhe punë tjera pak maran, pa jeta që shtu e ka dhe du të më pajtu njeri me gjitha. Fidan, A pja krisim të gjithë këshu së bashku këngës, qysh edhe kena bo gjatë mas gjërimeve në fakt, dherë në orë të vona që kena këndu, edhe tash për tim një atmosferë. Pa, si për një atë pse? Po, hajde së knaj. Kështë për Albani po ja fillon, no? Pse ko me O, me alfabet ja nisim të. Me alfabet, bravo. Me alfabet. Jo, fillon jo. Mirë mrama, i Zoti shpise. Mirë mrama, i Zoti shpise. A kemish, o me nadone, A kemish, ti me nadone. Ju ka pika, soj buka. Që e ndroj tekse në mshet. Sa ka deti, ujerone, Sa ka deti, ujerone. Zambak u i varde, O zambak u i varde, O fofaman. Jema nukra në malale, O fofaman. Jema bukra në malale, O fofaman. Moj zemrush, moj zaljush, sirë si kurrush. Moj zemrush, moj zaljush, sirë si kurrush. Bravo. Sa këngë bukra kemi. Qabi, shetë të disha me fillu kongën ma herë. Qërë kongën që këne këtë është klipi dhe me thonë është. Edhe kemi vënë re se ne më shumë këndojmë këngë në bas gjirimeve nga kujtohen, të sa kur jemi në performanca live, as njerës nga kujtohen këngët që duhet i këndojmë. Me që zjedhëm një, aq se kjo këngë është me dëgjumja edhe po e këndojmë. Aq shumë repertor, dhe më thënë, flasë për neve kolegët që kemi qenë të ky spektakl, të ky edicion i Labit, sa këngë, sa shumë kemi këndu gjatë atmosferës, në bas, pra paskinave. Edhe vetë harrojmë që i dimi dhe, në atmosferë spontane, aty ma ndaj frëmzohet njerë edhe për kongën, për shansin këtë rast, e shem ishin edhe vjen kongën. Pra ndaj këndove ti të parin mishin, në? Jetë, të kifi tonin një koqere, kitë një koqere Lakeside Hotelin, në më tonë që ka ushimin e mrekullushëm, edhe tash me njerë lind vetë konga që i Zoti shpis, dire mishin ma shpejt se s'por rjetë a vëtë. E qysh ke që kje konga mishit për shumë të që? Konga ma e rrë. Konga mishit. U dhe shkur mishin, aman. Ne dhe Darka në Erdh, kishim dash me shiu pak, dhe gjatë kësaj kove, shkojme një marketing edhe këthejemi pas pak, me shumë biseda interesante, edhe me shumë, kena me full për projektet e juja, për kong që i keni, për planet e juja për vitin, e tash që ka marrë, kështu që tash jem këtë Dark, super të mirë. Unë dyshej që e kanë qëta dy sefte prezentimin. Shumë dyshej, se nuk po duken që e kanë sefte. Ose kanë ushtru, nuk e di, ndoshta kanë dëshirë të bërë një emision vegan kujtë. Êshtë marketingu, mos të ndërhyrë, shumë e kujtë e herë në parë që kom hy me prezentu, realisht kom prezentu edhe njëre në një scenish një festival, më kanë dimu shumë Labi, po unë e kom qenë edhe prezentu si lojme, një kohën këtë vë, edhe e mbaj qash hup kë kontrole, a vresha kamën të më drilë, vetë vetë tjo që nuk mojë shame mojtë në kontrole, ta shimë ke ajo sigla
në mes lajmeve që është në një sekund aty, e vresha komën e nalësha, so fillesha me lezu lajmeve që kërë e vresha. Si kërë në tas vëzitje. Që thujnë si thu pranuje, ke po? E ju dy shumë dyshe që e keni sefte. Po ju e dini, ju e dini. Drejt, na kemë sefte, aja është pa diskutim, kështu e ki me garancian. Tash ma sotit nuk e di do të me menu për më dherim, po... Do të me bisedu me Labin, me bo në emision kështu përbash. Na keni bo muni mirë, edhe gjatë kohës gjerimeve, edhe tash si do mos e dini jo. Për qatë punë jena... A jo për më mirë. Për lirë. Për si do mund të puna vetë dikur që ka tha Fidoni, që a keni bo. I kam zëni jo, mas me. A jo më zëni. Ata shiojnë ushqime. Marketing. Hajde gëzua njërë. Gëzuar. Tashun do bëjmë disa gëzuar si ndevon. Gëzuar. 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 Ja. Alban. Pam çare pa oçu.